Përshëndetje, ku jemi këtu me bashkimin e datës 16 janar të 2026. Nëse ju kujtohet, janari i 2025-ës, aty rreth në data 10 deri në datën 17, harkohor. Ajo periudhë ndodh tani që e ka përcen 3 herë dhe 3 do të thotë që jo mbrapa përpara, që do thotë që nismat e reja, mundësitë e reja, kohën e duhur, momentin e duhur për zgjidhje të çështjeve problematike. Një nga momentet e mundësitë, koha e duhur për zhvillime dhe ndryshime. Momenti i artë vjen. Vjen në një kohë që edhe puna dhe karriera ku ndryshojnë gjithë gjërat dhe strukturat nga më të ndryshme të jetës. Nuk e diskutoj, nuk e vend dyshim. Për sa përket arsyes punë, për sa përket karrierës, për sa përket asaj që unë jam dhe dua, ato që unë kërkoj e marr. E shumë gjëra të tjera, kur ndikimet, favorizimet, mundësitë janë të arta. Prandaj, nuk ka vend për të shqetësuar, prandaj keni kohën e duhur, kohën e matur për të gjetur mundësinë dhe kohën e rëndësishme për zgjidhje të problematikave. Ajo që do duket pikërisht data 16, sepse data 16 është dhe nëse flitet si mundësi ose një diçka e artë, data 16, na jep mundësinë dhe kohën e duhur për sa përket afërditës nga Bricaqi. Formon një trekëndësh me Uranin. Kjo do thotë me Uranin nden, duke sjell lajme të këndshme, surpriza, dhurata të papritura, dashuri të shpejtë si rufeja dhe dashuria si era. Përvojat emocionuese në marrëdhëniet tona ndikojnë pozitivisht shenjat e tokës dhe të ujit, përkatësisht Demi, Gaforia, Virgjërisha, Akrepi, Bricaqi dhe Peshqit të Dhitiqit të tretë, ose ata që kanë shenjat ose ascendenten në gradën e 27, pra ka diçka shumë të madhe, për sa përket gjërave të mëdha, për sa përket asaj çka është dhe çka mbetet, sepse mundësitë që janë, koha është në anën e ndikimit të madh, prandaj themi që kjo periudhë është periudha më e mirë e mundshme për marrjen, për zgjidhjen e problematikave, për zgjidhjen e çështjeve që vërtet është diçka e madhe që ndodh. Edhe pse neve mund të themi kështu po, zemën edhe se ka qenë diçka që nuk zgjidhet ose diçka pa pritur, ose diçka gjë që pak rëndësi ka që është momenti dhe koha e duhur për të bërë ndryshimin e madh në këtë drejtim. Tani, pas se fillojmë bashkimet e detajuar, unë ju kujtoj edhe një herë, kur ju interesoni për bashkimet e detajuar, kemi pikërisht këtë këtu. Kjo është faqja roz dhe nuk ka përndryshuar kur në këtë botë, në botën tjetër nuk e di unë, por për këtë botë është kjo. Atje mund zgjidhni paketën tuaj, numrin për katës të blerjes dhe shkoni në sekretaria dhe atje pastaj e dërgoni dhe flasim bashkë. Gjithçka e merrni aty. Pastaj në WhatsApp, Viber, në privat, gjithçka flasim në detaje. Për juve që doni që në kohën që jemi drejt për shëndeti dhe doni që të dërgoni mesazh, kemi këtë butonin këtu. Ja, pra, pikërisht të butonin këtu. Është duke bërë subscribe, ja, të ky butoni këtu, subscribe bëni, të gjitha dhe jeni gati për të dërguar mesazhe dhe për të marrë drejt për së drejtë përgjigje. Tani për humbur kohë, fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e dashit. Çfarë ndodh me shenjën e dashit dhe ku dashi përuron, rregullon, stabilizon gjërat e veta? Po. Dashi ka një mundësi, ka një kohë të përshtatshme mbi takimet, bisedimet e rëndësishme them unë, se është një kohë shumë e mirë dhe tepër pozitive mbi zhvillimet dhe ndryshimet që ka të bëjë. Mundësitë e arta që kanë në anën më të mirë të mundshme dhe jo vetëm në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me Dem dhe me Akrep janë të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e Demit. Çfarë ndodh me shenjën e Demit dhe ku Demi ka problem, nëse ta themi kështu, për të pazgjidhur? Është ajo e punës, sepse ndryshe do të flasin, ndryshe do të kujtohen disi për njerëz të ndryshëm, por gjërat janë në anën më të mundshme,
për sa i përket gjërave, për sa i përket karrierës, për sa i përket çështjeve se nuk është ka një problem ose ka diçka që nuk shkon. Është momenti dhe koha e duhur për mënyrën dhe mundësinë që do të keni tani e tutje për punën, për karrierën, për gjërat dhe ndryshimet të mëdha që vinë në anën tuaj dhe kjo është koha më e mirë e mundshme mbi stabilizimin dhe korrektësinë tuaj që keni. Në çështje shpirtërore dhe çka të bëjmë me bërcap dhe ujor janë të para. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e binjakëve. Për binjakët të duket se jo se them apo mund të ndikohemi ose të flasim gjëra gjatë mbi çështje të mëdha, mbi takimet, mbi vendimet që mund të merrni, janë vendime historike, lidhje me anën pozitive dhe karrierën, është diçka shumë e madhe dhe tepër pozitive. Prandaj mos u shqetësoni sepse ka të bëjë shumë. Binjakët gjithmonë janë një hapara ose një çështje madhore ekonomike financiare. Duket se gjërat janë në pozicionin më të mirë të mundshëm dhe kjo është periudha juaj dhe momenti më i mirë për të zgjidhur probleme. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ujor dhe me virgjëresh janë të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e gafores. Për sa i përket gaforeve, meqense gaforet të periudhë janë shumë të rëndësishme për arsye të periudhës të kohës, sepse ndikimi dhe diktimi që ka të bëjnë, momenti që jepet në fushën e punës ose gjërat të tjera që do të keni mundësinë për t'i zgjidhur, nuk e diskutoj, sepse është edhe momenti dhe jo vetëm kaq, sepse periudhat që bëhen, momentet që keni në dispozicion, sepse kjo është ajo çka keni, ajo çka është në realitet, për sa i përket karrierës suaj, për sa i përket asaj, çka juve keni dhe ndryshime. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me ujorin, se gafore ujor, gafore bërqap është një periudhë mjaft e mirë dhe ndikimet janë të mëdha. Kështu që nuk ka vetë të shqetësuar, por ka për të gëzuar sepse do të rregullohen gjërat siç dëshiron. Vijojmë tek shenja e radhës, janë shenjtë luanët. Luanët duket se tani në këtë periudhë është periudha e ndryshimit, e komunikimit, e rrezatimit, e gjërave problematike që mund të keni pasur dikur, por nuk është se ka diçka lidhje me vendime që mund të merrni ose disa gjëra për punën, për karrierën dhe jo vetëm kaq, por në lidhje me takime, në lidhje me vendime, në lidhje me çështjet e financës, është një moment shumë i mirë për luanët, se luanët kanë ndikimin e tyre problematika që keni pasur ose gjëra që nuk kanë ndodhur disa ose disa gjëra tjera, por është momenti më mirë i mundshëm. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bërë me dashë dhe me virgjëresh janë të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e virgjëreshës. Për virgjëreshat të duket se ka një moment shumë të mirë në lidhje me punën, lidhje me karrierën, lidhje me një vendim që mund të merrni tani, por edhe në anën tjetër, për sa i përket çështjeve ekonomike financiare, për sa i përket asaj çka jeni ku doni të shkoni, është një moment shumë i mirë dhe pozitiv, do të thashë, se virgjëreshat e dinë shumë mirë çfarë bëjnë dhe ku do shkojnë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me binjak dhe me ujor janë të para. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë virgjëresha. Dijes, peshorja. Për sa përket peshoreve, peshorët e duket se tani është një mundësi shumë e mirë dhe tepër pozitive në lidhje me karrierën dhe peshorja duket se nëse do të fillojnë sot një punë të re, supozojmë. Dhe kjo nuk është realizuar akoma për arsye të vetën ose gjë që
ardhmen, por është momenti më mirë i mundshëm për të ardhmen e afërt. Dhe kjo do thotë zgjuarësi. Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë tani, që mund të realizohet, mund të përfitohet në komunikime dhe në vendime. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me grafore dhe me ujor duken të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do të thotë akrepi. Çfarë ndodh me akrepin dhe ku me akrepin gjërat ndikohen, gjërat rregullohen. Por meqense akrepët në lidhje me takime, në lidhje me ndryshime, në lidhje me vendime që mund të merret, është një periudhë shumë e mirë dhe tepër pozitive mbi stabilizimin dhe korrektësinë tuaj në çështje korrekte që keni dhe momentin që do të keni në çështjet që lidhen me shpirtin dhe dashurinë, me vendimin dhe ndryshimin, duket se e keni kohën tani mbi gjithçka juve dëshironi. Prandaj bini pas, pse vini pas dore, sepse është një kohë shumë e mirë, është një kohë shumë pozitive, korrekte nga ana juaj dhe kjo mund të përfitoni në anën tuaj. Dashuria duket se është me luan. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e shigjetarëve. Për sa i përket shigjetarëve, shigjetarët duket se kanë një mundësi, kanë një periudhë mjaft të mirë për sa i përket ekonomisë, stabilizimit dhe rregullit që ata kanë, ku është një moment pozitiv, është një moment standard në atë çka bëhet, ose në atë çka krijohet, mundësohet dhe momentet që janë anën tuaj. Dhe kjo do thotë ndryshim, jepet kohë për të bërë ndryshimet e mëdha dhe ekonominë e zhvilluar, stabilizuar, dhe është një periudhë shumë mirë tani në këto momente dhe kjo është koha juaj, është në momenti ideal i zgjidhjeve të problematikave. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me luan dhe me dash duket e para. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e bricave. Për bricapët duket se tani për tani kanë ndikime mjaft të mira dhe momenti që juve keni, koha që juve keni në anën tuaj është dhe mënyra se si gjërat vijnë në anën tuaj, por nëse juve keni pasur probleme ose nuk i keni zgjidhur siç duhet në ana juaj, por lidhje me takime, në lidhje me vendime dhe gjëra të tjera që do të ndikojnë, është momenti më i mirë i mundshëm në anën tuaj. Por në çështjet e tjera që kanë të bëjnë me dashurinë, kanë të bëjnë me vendosmërinë, është bricap gafore, bricap peshore është ideale. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e ujorëve. Për ujorët, nëse flasim ose nëse ndikohemi, është një moment mjaft i mirë, një moment që korniza, ajo çka mendojmë, ajo çka jemi, është në anën më të mirë, është në pozicionin më të mirë planetit dhe të kohës që ju keni dhe mundësoni. Gjitha gjërat dhe ndryshimet dhe diktime, gjitha gjërat që ju keni në mundësi dhe në rëndësi të veçantë që merren lidhje me punë, merren lidhje me karrierën dhe vendimet të tjera që do të keni, është një mundësi shumë e mirë dhe tepër pozitive për zgjidhje të konflikteve, zgjidhje të punës suaj dhe jo vetëm në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me peshore dhe me det duken të mbara dhe jo vetëm. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e peshqeve. Për sa përket peshqeve, peshqit duket se sado që të rregullohen ose stabilizojnë, është momenti i tyre dhe periudha më e mirë e mundshme për të bërë zhvillimin ose për të parë se çfarë do të bëjnë në vazhdimsi. Kjo është periudha më e mirë, kjo është periudha më perfektja e përgjithshme, sepse nuk përfundon në moment, përfundon në kora të ndryshme në ekonomi, në stabilizime, në gjyqje, në takime që kanë me të drejtën e tyre përfitojnë dhe është koha e tyre. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me shigjetar dhe me ujorët e diçka të tretë, është koha perfekte. Por pak vëmendje do të bëni me dem të diçka të tretë. Këto ishin pak a shumë për sa përket pikërisht kësaj dite kaq të rëndësishme, po gjërat kanë qenë janë dhe mbeten në anën tuaj të datës 16 janar të 2026. Por nëse dëshironi parashikimet e detajuara, pikërisht këtë faqe, atje mund të zgjidhni gjithçka, do të zgjidhet paketat tuaja për katër ditës, dhe jeni gati për të dërguar mesazhe dhe flasim bashkë në Viber, WhatsApp apo Skype. Nga unë Pulla, ju uroj më të mirën e mundshme. Gjithë mirat.